Këngëtarja merë urdhër mbrojtje ndihet e rezikuar nga fansi sa i qmendur. Billy Alish është duke u marrë në një mbrojtje afat gjatë urdhëruar nga gjukata kundër një fansi të fiksuar që ajo thotë se vazhdon të të shfaqë në shtëpin saj. TMZ shkruan se këngëtarja 18 vjeqare ka marrë një urdhër mbrojtje për tre vite kundër fansi që e ndishtë nga do ku shkonte. Urdhër dhën të ejten, e ndalon burin të përpiche të kontaktoj ose të vibrenda shtëpisë këngëtares ose prinderve të saj. Ajo mori një urdhër ndalues të përkosht shumë muajnë e kaluar pasi pretendoj se pre në Lurosa filloj të shfaqe i papushim në vendbanimin e saj duke mos përdoru rast maskë dhe duke prekur shiritin e derës pa doreza ajo dhe ekipi i saj juridik po përpiqen të zgjasin vendimin për 5 vjet mbrojtjet e urdhëruar nga gjykata. Urdhri akoma mund të zgjatet ose ndryshohet nëse gjykatësi mendon se është i nevojshëm. Urdhri ndalimit të përhershëm gjithashtu ndalon Rusun të sulmoj ose ngacmoj Billin dhe familjen e saj ose të mos afrohet pranë vendeve të saj të punës.